Kosova dhe Serbia janë përballur prej vitesh, por këtë intervistë do t'ia kushtojmë periudhës së viteve 90-ta kur ata janë përballur me Serbin, meqenëse se kanë qenë bajagë të zëshëm për shkak të deklaratës së kushtetutës. Këtu e kemi njërin nga delegatët e kuvendit të Kosovës për arxhevat planin me të cilin do të diskutojmë mbi përballjen me Serbin. Trum, faleminderit shumë për kohën. Faleminderit për këtë. Si është të përballesh me Serbin, me politikanët serb? Po qysh nga atëherë edhe përpara çfarë kemi ndëgju. Edhe tash faktikisht janë të gati të njëjta të përballje. Për arsye se ata janë njerëz të njëjtë, pavarësisht gjeneratave, pavarësisht edhe mund të ketë nga populli serb ndoshta edhe njerëz pak të arsyeshëm të kuptueshëm, po qeveria aty është gjithmonë faktikisht edhe në bisedime kur ka hyrë çdo ka hyrë për të përfituar prej neve, jo për të humbur asnjëherë. Pra po thonë që pavarësisht që kanë kaluar 30 vjet prej ju kur jeni përballë kohën e juaj, edhe deri tash nuk ka ndryshuar asgjë në aspektin e politikës, në aspektin e qëndrimit serb ndaj Kosovës. Po ju jeni tri ndoshta po gjeneratat e mbajnë mend që atëherë ka pas mjaft diskutime edhe në kuvend për temat e atëhershme, transishme, sidomos për futjen e në rend ditës Kosovës për shpallin e Republikës, por asniherë nuk ka pas mundësi më marrë vesh me ta për ato çështje. Sa që erdhi deri te momenti kur ne u dashme mbajtë edhe mbledhen e kuvendit, shpallin e deklaratës kushtetuese me dy korrik 90 para dyrëve të kuvendit, të shkallë të kuvendit. Do të thotë, na pa mundësun për me hyja, ta jenë tilë, edhe tilë kanë mbetë. Pra përmes dialogut për thëni që nuk ka pas mundësi me buas ju deklaratën e kushtetuese në vitin 90. Absolutisht nuk ka pas asni mundësi për me bo deklaratën e tilë, ose me fut në rëndë ditën qashtjen e statusit Kosovës, pse ata të ka qenë pa kompromis në drejtim. Asni herës kanë pranu. A mund të thotë kjo që edhe sët, asgjë nuk mundemi me arrit me dialog, por veç në mënyrë të pavarur me veprune? Unë mendoj që bisedimet që Serbia i ka bë çdo herë edhe që vazhdon të bëjë me Kosovën, për fat keq gjithmonë është bisedu për çështjet mbrendshme të Kosovës. Gjithmonë është bisedu jo për marrëdhëniet mes dy shteteve, por gjithmonë ka dalë një problem i mbrendshëm me cilën Serbia faktikisht është mundu, se edhe në histori është një çështje e tillë, gjithmonë me bisedime të tilla të paraqit herë si agresor, herë si paqësor, me ndimin e ndërkombëtarëve, gjithmonë ka realizu disa qëllime edhe ka marrë disa territore. Edhe në këtë rast, faktikisht, është i njëjti qëllim, i njëjti efekt. Unë nuk e di pse bisedohet për çështjet brendshme, pse bisedohet për Trepçen, pse bisedohet për Ujmanin, pse bisedohet për asociacionin. Spari duhet bëhet njohja reciprokën mes dy shteteve, pastaj mi bo zgjedhjet e çështjeve të mbrendshme se cilin shtetin e vet në mënyrën më të mirë për mirën e pakicave në shtetin e tyre. Ju vet se kujtoni përballjen me Serbinë në vitin 1990, a keni pasur diskutime të brendshme sikur tash takime të mbyllura për media, për publikun, a keni pasur takime të tilla me serbët? Takime ka pas mundësi me pas vetëm në mënyrë individuale. Do të thotë nivel të komisioneve ose nivel të mbledhjeve, se i pyrë kujtoj që atëherë kanë qenë tri dhomat të kuvendit, në jo si kurësët, edhe në atë kohë njerëzit kanë pas pozicione shumë transishme, qoftë në theqen e Kosovës të atëhershme, qoftë në theqen e spektrit politik, kanë qenë kryetarë të komunave, të këshilleve ekzekutivit komunave, edhe shumë punëtorë tjerë me vendet të transishme të punës në Kosovë, por në momentin e duhur, faktikisht asë një prej neve nuk i ka shiquma ato interesa. I ka interesu të armja e Kosovës, në radhë të partë fëmijëve tonë për një nesër një të mirë më të mirë. Do të edhe sot, besoj që për shembull për mua është e pakuptimt që kanë nënshkruar një marrëveshje 2013 ose 2015, po ku janë kolegët e mi të cilët e ratifikuan kuvend atë marrëveshje? As kanë pas ata në ndërgjegje edhe vetëdije edhe mi lexu edhe çfarë po nënshkruajnë edhe çfarë po votojnë kuvend? Kjo është e pafalshme. Po unë i kuptoj prapë se ata nuk kanë bazë zgjedhore deputetët e pas luftës. Shpeshherë deputetët e pas luftës dhe qeveritë e pas luftës arsituan edhe me idenë e një presionin nga ndërkombëtarët. Ju a keni pas presion nga të tjerët, nga ndërkombëtarët në atë kohë?
ne drejt për drejti nuk kemi pas presion, e kemi pas, edhe për krahje, për shembull edhe Eva Brenly, kur ka qenë para kuvendit, para se me shpallë dykurikun, ku nga ka dhe një përkrahje morale, për ndryshe nuk i di nivele tjera, po e di që janë zhvillu biseda në atë kohë, për shembull kam qenë e pjesë delegacionit edhe në kuvendin federativ, të Ante Markovici, kryetari qeverisë atërë, me 12 shok, unë e kom mbrojt sektorin e mjekësis, sidomos pas helmimeve në Kosovë që ka ndodhë, ku unë e kom argumentu shumë kjartë, dhe më thonë që ati jëtë bëhet fjartë për helmime, jo për skenat të ndryshme faktikisht të cilat dëshin mi paracit ata, edhe me një fakt shumë transishum, dhe të thotë, pse në qofë se nuk janë helmime, pse para institucioneve shëndetësore në Kosovë, për është do ambulante, ka polici që nuk i lejnë pacientit të futën vranda për me dhonë dimen. Musë me pas diçka më rapavi, ata s'ke një vepru kësi soj. Vetëve primi ty një tregoj kështë i ka një vepru ime. Sa janë sërbet, për dika në sërbet të sinqert në diskutime me shqiptarët, ju po thoni që kini pasur përvoja kështu individuale, tash kemi dialogun në ohër, sa është sinceriteti i politikanëve serbë? Shumë herë populli jonë edhe njërës tonë janë mashtru me sjellën e tyne, se ata në njërë paqësore, në njërë qetë për interesa vetijake edhe shtetënore, janë gjendje mu paracit ashtë mirë, ashtë përfit, me të bo mirë, me të kry veprat mira, mirë po gjithmonë të mendu qysh me të bo të zezën edhe të keqen, edhe qysh me përfitu shtetit tyne. Pra ndaj, nuk duhet më mashtru asë sot, asë atëherë me veprimet e tyre. Ne, në kërkush sot nuk la ka fajin. Përmendëm aleancen përndimore Amerike në shtetet e Evropës. Oshtë e vërtet që pandimin e tyne, Sulmet Gajri dhe ushtria jonë që ka luftu në tokë, nuk ishte mujtë me artë e shlirimi i Kosovës. Mirë, po nuk duhet me kërkush shumë më prej tyne. Gjithë shkanë varë tash prej neve që varëve projmë, për të mira të kësira. Kër në shofin neve që ne sjemi përven... Si duhet të silemi ne në dialog në raport në Serbinë? Qa duhet të bëjmë? Dialog me Serbinë, thjeshtë mos të bëjmë asë një lëshim që shkanë në dam të interesit Kosovës në vendit tonë. Edhe aj person i cili me ndonë sot, me bëndë do një veprim, që jam vërmenja që është politikisht, ose dërkomtarisht i arsyshum, po është në damë sparit fëmive që ti personi që në nëshkrumë dhe që i bënë këto bisedime, edhe të almerisë të Kosovës, a i bënë gabim shumë nga, se nuk ka mu pastaj përmirësim nëse diçka vendosë vetë dhe në nëshkrumë vetë. A keni arrit ju ndo njëherë generata juoj që e vitën 1990, po dhe me herët që ta këshiloni spektrin politik të pas luftës, të kohës sot me përdrisa me Serbinë, jeni përballë, ju janë përballë dhe gjeneratat me hershme, tash përballë në gjeneratat aktuale? Po, për fatë keqë, ndoshtë aktu është edhe keqëja jonë, që gjdo veprim edhe gjdo histori fillon pej personit. Nuk ka vazhdimësi faktikisht të gjeneratave të veprimve gjeneratave. Edhe ndoshtë edhe se kanë pa shumë të arsyshme, ju nga pytë kërkosh absolutisht lidhe me këte. Është ndoshtë të fati keqë edhe kjo. Marveshjet janë realizu shumë marveshje mes Kosovë dhe Serbisë, po shumë pak nga to zbatohen. Pse nuk zbatohen? Ku e mendojnë, a është këto të kihilja serbe, apo edhe të këmëzdëshira kosovare? Edhe pse zakonisht dërgohet që kritika është ka Serbia që nuk i realizon, nuk i zbaton. Po, ajo i kanë nënshkru ato marveshje për me fut faktikisht Kosovën në lajthitje, edhe para ndërkomtarve, gjaje se Kosova është ajo që s'per realizon, në realitet ajo nuk e realizon asë një mërveshje, asë një pik, asë një presje që nuk është një interesin e vetë. E qërë. Kështu është ajo që është. Drumë, falemderit shumë për kohën dhe për këto komente që i dhatë. Falemderit. Atër shkus të ndëruar, ka që kishim në këtë intervjistë të realizuam së bashku me Gjevat Planen, ishë deputet apo delegati kuvendit Kosovës në vitet 1990, ku gjenerata e ti kishin shpalur bashkarisht edhe deklaratën e kushtetutës e Kosovës, pra e njohër me dë korrekt të vitet 1990. Mirë veçim.